së bashku dhe se jo, në këtë fillim jave, a mund ta nisme një falënderim për ty, për të gjithë ju që së bashku jeni shumë dhe jepni këtë mbështetje në shikueshmëri kaq të madhe të emisionit 5 në 5. Të falenderoj shumë dhe ndihem jashtëzakonisht e përkëdhelur nga e gjithë kjo. Për të vijuar me transmetimin dhe nisjen e kësaj jave të ftesë në 5. Ajo është një nga gratë me shami me më tepër ndikim në mjedisin ton shqiptar. Bashkëshorti i saj, imami Elvis Naçi, shumë i njohur për gjithë aktivitetin e tij, jo vetëm për shkak të faktit që është imam, por edhe të bamirësisë, por gjithnjë në krah të tij është dhe ajo, një nga gratë më me ndikim, një nënë e 3 fëmijëve e ndjekim në këtë prezantim Fatmën. Gjithnjë në krah të bashkëshortit të saj, Fatma Naçi ka rënë sy për paraqitjen dhe është e pamundur të mos ia vësh re sy të mëdhenjë të bukur. Bashkëshortja e imamit Elvis Naçi, Fatma Naçi, është bërë e njohur për publiku në mediat sociale të bashkëshortit të saj, por edhe në emisionin Shqiptarët për Shqiptarët, ku të dy së bashku, Fatma Elvisi, ju rikthejnë buzëqeshjen personave në nevojë. Një vajzë me parime të forta, e shkolluar dhe e bukur, Fatma Naçi është bërë nën në moshë të re me djalin e saj të parë Firdeus. Mëtej kanë ardhur në jetë edhe Ejmen e Asja, duke kompletuar kështu kornizën e këndshme të familjes Naçi. Për Fatmën, të bërit bamirësi është gjëja që e gëzon më shumë. Megjithse shpesh nuk i përmban lotët në familjet në gjendje të vështirë në të cilat shkon, ajo sëri shprehet se kur i ndryshon dikujt jetën, është dhurata më e bukur që mund t'i bësh vetes. Ndër të tjera, Fatma është një vajzë që i pëlqen shumë të lexojë, të vishet bukur e të kujdeset për veten. Fundjavat e saj janë zakonisht në Durrës, qytet nga e cili ka edhe origjinën, për të balancuar kohën e humbur me bashkëshortin dhe fëmijët. Vajza me origjinë nga Durrësi, sot nën e 3 fëmijëve dhe bashkëshorte e imamit Elvis Naçi, vjen Fatma Naçi. Kënaqësi që të kam në studio, ta nisim të javë së bashku me një diskutim kështu si mes vajzash, mes grash me njëra tjetrën, pasi e tham që bashkëshorti yt Elvisi shumë i famshëm, ndërkohë që gjithnjë tani në krah të tij i edhe ti, të dy së bashku, një çift i famshëm. Është një zgjedhje jotja që ka ardhur tani për të qenë në krah të tij apo e donte puna emisioni? Më thonë të drejtë, Mbjeta, të falenderoj shumë për ftesën, së pari, pastaj dua të them që është një kënaqësi shumë e veçantë që të punosh për bamirësi. Më falni për tonalitetin e zërit, sepse kam shumë emocione në këto momente. Është e kuptueshme, pa merak, po duke shumë mirë dhe për bisedën të siguroj që do të shkoj shumë qetë dhe shumë natyrshëm. Faleminderit. Unë besoj se njeriu duhet bëjë një zgjedhje në jetë. Si çdo kush, duhet të merrem me diçka të mirë apo me diçka të keqe. Për të mos pasur kohë që të merremi me diçka të keqe, ne kemi zgjedhur që të bëjmë këtë punë dhe faktikisht për mua dhe bashkëshortin tim është një dhuratë shumë e madhe që neve Zoti na e ka dhënë dhe është një privilegj jashtëzakonisht i madh që të ndihmosh shqiptarët duke u mbështetur në në shqiptarët. Po kjo është ndër punët e para që po bën ti, se e ke patur zgjedhje të qëndroje në shtëpi? Kujdesesh për fëmijët? Unë, pavarësisht se kam mbaruar fakultetin, kam zgjedhur që të kujdesem për fëmijët. Do të thotë që karriera ime e parë në syrin tim ka qenë edukimi i mirë i fëmijëve. Siç thotë edhe Nobelisti Hugo, aty ku hapet një shkollë mbyllet një burg. Dhe mendoj që fëmijët janë amaneti jonë më i madh. Dhe unë fëmijët i kam bërë jo sepse ashtu ka ardhur situata, po sepse kam dashur t'i kem. Dhe kam 3 fëmijë sepse jam lutur Zotit dhe kam dashur t'i kem 3 fëmijë. Mendoj që ato nuk kanë ardhur në këtë botë sepse kanë dashur ata. Ne, më të rriturit, prindit e tyre kemi dashur dhe për këtë shkak mendoj që është përgjegjësia jonë t'i rrisim dhe t'i përkushtojmë. Sigurisht kam pasur fatin e madh që të mos ta kem nevojshme një punë, një rrok. Elvisi e ka përmbushur këtë, sigurisht edhe mendimin e prindërve tanë, sepse ne jemi njohur... Se këtu doja të kthehesha. Okej, jemi njohur në një moshë shumë të re, desha të. Sa vjeç ke qenë ti kur e ke parë apo takuar? Si duhet ta bëj pyetjen?
parë apo takuar Elvisin? Ka qenë paka shumë e njëjta moshë. Mm-hmm. Unë Elvisin rastisht e kam parë për herë të parë në televizion. Mm-hmm. Të thotë media ka qenë shkaktari një kjo. Po, do më thënë si pamje e parë, po nuk e dija absolutisht që do të ishte bashkëshorti ime ardhshëm. Pastaj më vonë... Ti në atë kohë, do më sa vjetë që ishe? Unë isha 18. 18, ishe veshur. Me Shami. E kishe bërë këtë zgjedhje, pasi edhe shkollën e mesme e ke bërë në... Medresen e Durrësit. Në medresen e Durrësit. Me rezultate në shkollë? Me shumë krenari e them që kam qenë nxënës absolute. Dhe pasaj, po mendoje për ndjekur fakultetin? Po. Ëndra ime më e madhe ka qenë të vazhdoja shkollën, kanë qenë studimet. Pasioni më i madh është leximi. Mendoj se nëpërmjet frekuentuarit të shkollës dhe nëpërmjet leximit ne kemi mundësi të takojmë njerëz shumë të ditur në epoka të ndryshme që nuk kemi mundësi të takojmë ndryshe përveç se me anë të librit. Po. Dhe ky ishte, po themi, vokacioni yt. Por 18 vjeç shtypë Elvisin në emision. Dhe as Elvisin dhe më si një vajzë 18 vjeçare sigurisht që hoqi aparenca. Mos bëj tani sikur. Pastaj ajo që e plotsoi figurën e idealit të një ideali që unë kisha në kokë që duhet ta kisha për bashkëshort, ishte patjetër çdo gjë që Elvisi posedon dhe që meqë sot është një njerëz publik. Besoj shumë njerëz e dinë që elokuenca, sinqeriteti, bamirësia, çdo gjë që ai bën, ishte fati im atëre që e njoha unë dhe e pashun e para. Ndërsa sot e njohin shumë shqiptarë. Dhe pëlqeu jashtëmase shumë performanca që kishte, duke i plotësuar me gjithë këto elemente që të përmonda. Pastaj ne jemi njohur nëpërmjet disa miqve të përbashkët. Unë kisha në klasë të fejuar në një shoku të Elvisit. Ato menduan për ne të dy që mund të ishim një çift që shkonim me njëri tjetrin. Tani ajo që dua të kuptojë është që ju u takua të dy bashkë, pati një takim moment par, apo duhet vinte kërkesë në shtëpi për ty? Jo. Këto miqtë tanë përbashkët që po të thoja, realizuan një takim. Na e mbushën mendjen të dyve që takoheshim. Sigurisht unë, si që pëtoja, pasioni imi madhë ka qenë studimi dhe shkolla dhe nuk kishte absolutisht asë një ofertë dheri në ato momente që mund të pranoja për të fejuar ose martuar. Pa bërësirë se mendoj që mund të kenë qenë shumë ta, kërkesat. Me modesti shumë të vogël do të toja që kanë qenë shumë ta, sepse vajzat muslimane të mbuluara në të kohë ishen shumë të pakta, dhe djemë të ishin të shumë në numër. Gjithë vëmondja e djemëve që donin të martoheshin, ishte këthyre të kë medreseja Durrësit, atje ndodheshin gjitha. Medreseja Tiranës ishte ende e pahapur, edhe vajzat nga Tirana vinin në Durrës që të studionin në shkollën e mesme. Duke qënë kështu, edhe Elvisi ishte një nga këto. Një nga këta pretendent. Po dita që u takuat, e kujton? E kujtoj me të njëjtin emocion. Me gjithë se kanë kaluar 17 vjetë, dita që u takuam, Elvisi për mua ka qënë takimi parë, që unë isha një dating, ishte djali parë që takoja, dhe kisha emocione pa fund, isha shoqëruar nga motra ime, më duket sigur i kam dhe tani. Sigurisht, mamin e kam pas shoqen time më të mirë, vazhdoj ta kem shoqen më të ngushtë, pasi mora leja asaj dhe ja shpjegova situatën, më dha leje, dhe kur u takuam, Elvisi kërkoj shoqëruesve tanë që të kalonin në një tavolin diku aty afër, që kishit pak intimitet, juve. Unë gjatë gjithë kohës isha me sy të ulur, dhe vetëm ky fliste, si që karakterizon edhe sot. Orator i madh, ëh? Edhe më thoshte, ti e Fatma, unë thosha po, je kaq vjeç, thoja po. Studion për këtë, thoja po, pastaj filloj të fliste për veten, unë jam filani, studioj për këtë, mere me këtë. Ti e di shumë mirë se të kam parë. Pastaj filloj të fliste për një libër që kështë lexuar kote fundit, a thua se ishim në një konferencë shkencore.
Sinqerisht, ka qenë shumë serioz. Dhe një moment, pasi ka kaluar diku tek një orë, e shikon që unë isha shumë në siklet dhe me ndonë që duhet qoheshim, edhe më thotë, po duesh, mund të lëvizim, shkëmbejmë numra dhe takohemi njërë tjetër kur t'jesh më e qetë, në qofë se të duesh takohemi. Unë që shikoj orën dhe ishte diku ora një, edhe i them, pa problem, se deri në pesë i ka marrë leje mamit. Jo, të më dhëmë, ku kemi vetëm t'ikim pa nga këto konferencat shkëndësore. Dhe këshu vijoj pasaj, a ka patur një dasëm? Jo, nuk ka patur një dasëm, ne nga vetë natyra jemi tipa shumë të rezervuar dhe nuk kemi dashur të bëjmë një gjurë ditë madhe. Jemi mjaftuar me një ceremonit vogël familjare, basi vendosëm që ta zyrtarizonim në këto lidhje. Sa kom basë këti takimi, ndodhë? Dikut e 6-7 muaj. A, ka nesu shpejt, pasaj vijuan shumë shpejt. Ne vijuam takoheshim dhe unë sërë që isha në takim me Elvisin sigurisht e shoquar gjithmonë nga motra, ose vllai Elvisit dhe bashortja e ti. Isha gjithmonë në një konferencë shkencore. Ne flistim gjithmonë për libra që këshim lexuar, për aktualitetin e kohës, dhe Elvisi ka qenë gjithmonë shumë serioz. Shumë. Ka momente dhe që qeshni, që bëni qëfyra, apo nga këto galatat familjare? Kur të akoheshe në këtër? Jo, flasë tani, do me dhënë është, në është i busë qeshur, ta ka ndryshuar këtë mendi? Absolutisht. Në shtëpi, është, do me dhënë është, nuk e dhja egzagerojnë që fëse do e them, po në që fëse a i mungon, do vëneve na mungon ajo hareja e shpisë. Është pa tjetër shumë i lidhur edhe me fëmijët, edhe në një moment të ditës, duke u marrë me fëmijët, mund të kapësh duke bërë edhe si qesharak në mund. Duke luajtur, duke luajtur me ta. Ti, besoj, pasaj mbete ishe shtatzan, edhe, po nuk po ishe dorë nga studimet. Ti vazhdove jo një po dy fakultete, por ama ëndra jote nuk u realizua. Ëndra ime e madhe që kisha për të vazhduar fakultetin e mjekësisë, nuk u realizua. Por unë besoj që në një farë mënyre jam duke realizuar atë ëndër, duke ndihmuar njerëz nevoj që kanë nevoj për kujdesje shëndetësore, raste shëndetësore që ne kemi marë për sipër, t'i kurojmë, janë të jashtëzakonshme dhe janë shumë, ta një pjesë shumë e vogël e tyre del në ekran nuk diskutohet. Dhe këto më japi një satisfakcion dhe një kënaqësi shumë të madhe. E qartë, në një loj kuptimi e ke përfshirë, bëbon misionin e ati profesioni që do të kishe dashur. Po, mos po e mendonë dhe që të t'i vjosh studimet tani? Ndoshta për mjekësi? Asikur. Studimet, a thash, janë ëndra ime e paralizuar për mjekësi. Me gjitha të tani mendoj, sepse me moshën edhe dëshirat ndryshojnë edhe kam përshtypjen që rriten. Tani kam ëndrat tjera, kam pasionet tjera. Nuk diskutohet që janë vjushmëria atyre pasioneve që kam pasur, por përshmëria është rritur. Sigurisht edhe projektimit ardhmes është bërë më e madhë më ndryshe. Tani me tre fëmijë, cilat janë ëndrat, prioritetet e tua? E para gjë është të shohë realizuar fëmijët, nuk diskutohet. Unë, sinqerisht, kam patur një sprovë të vogël e themi, kur mbeta herën e parë shtatzën, u detyrova që ta abortoj fëmijën për shkak një problemi shëndetësor. Dhe me shumë vështirësi mbrapa arrita që të ishe sërish shtatzën. Jam lutur Zotit gjithmonë që të kem një fëmijë që tjetë i dobishëm për shoqërinë dhe jo thjesht të kem një fëmijë që të ketë fatë me një fëmijë. Këte kam pasur gjithmonë ëndër. Dhe prandaj përkushtimin shumë të madhë për edukimin e fëmijëve e kam parsore një jetën time. Donit familje të madhe? Unë jam vinë nga një familje madhe dhe asë njerë nuk e mendoj shpin ashtu të pazhurmshme ose monotone ose bosh. Më përqen shumë një familje madhe. Tani, në shpisi keni të ndara paka shumë dhe tyra, vetëm ti që kujdesesh në një pjesë më të madhe për ta, për shkollimin, për t'i ndjekur edhe për dhe tyrat, për gjithë nevojat që ka? Paka shumë jemi bashkë me Elvisin. Tani, Elvisin e shojnë edhe më tepër në për angazhime gjithë.
edhe në përangazhime ne bashkë shkojmë, pavarësisht se unë preferoj në shumicën e rasteve të jem backstage. Mos jesh e dukshme. Edhe në shtëpi sigurisht jemi bashkë, normalisht si firma shqiptare që jemi, bara më e madhe sipas vjushmërisë të traditës na takon neve, por që kam një mbështetje shumë të madhe të prindërve, nuk diskutohet. Të mamit Elvisit, të prindërve të mi, sigurisht edhe të babait Elvisit që bë më shumë se një vit që është ndarë nga jeta dhe që për mua ka qenë si një baba. Vazhdon të ka prekur dhe vazhdon akoma, më dhënë është e freskët, po themi si dhimbje. Jo vetëm si dhimbje, po është njeriu. Kur është njeriu i mirë të mungon në çdo moment, edhe sikur të kalojnë 20 vite. Tani gjithsesi vion jeta, vion gjithë aktiviteti së bashku me fëmijët, me Elvisin, po unë do doja të kuptoja diçka më tepër nga brenda shtëpisë suaj, nga Elvisi si baba. Çfarë bën ai brenda në shtëpi? Se tani e shohim gjithë përkushtimin në pjesën publike dhe që ndihmon njerëzit brenda shtëpisë vet. Çfarë babai është ai? Vetëm unë mendoj që njeriu është kudo njësoj. Ashtu siç është jashtë, është edhe brenda. Normalisht nuk mund të shmanget personalitetit vet. Në qoftë se do ishte një njerëz që del një herë apo dy herë në media, sigurisht mund të kamufloj personalitetin, por duke qenë se Elvisi ka tashmë më shumë se 15 vjet që del në media, sigurisht që diku do dilte. Në qoftë se e keni parë në për debate, ai është shumë i qetë. Unë nuk di të ketë ndonjëherë nerva, domethënë, përveç se me mua. Se paska nerva me ty, a? Po duke qenë se jemi bashkëpunëtorë, se ne vetëm punojmë bashkë, më përse. Ndajmë vetëm jetën bashkëshortore. Do me thënë, nervat janë tek pjesa e punës, jo, këte nga familja. Nervat janë që çdo gjë të shkoj okej, që mos ketë, do me thënë, mos të noj diku. Ajo është shumë i përkushtuar dhe i donë dhe njerëzit që të punojnë me të njëtin përkushtim. Mirë, me që përmonde pak të pjesën e konfliktit e nervave, mos ndosht, adhe mund të flasim për nëjnë gjelozi, për situatat të tjela? Apo ja? Tashi, në qovë se do të flasë drejt... Po, drejt fare. Okej. Nuk e dija do të thonë të ndo një bashkëshorët e këte që unë do themë, por fillimisht po të themë që unë jam fanë se e pare Elvisit. Dhe vazhdoj t'jemë. Jam fanatikse. Dhe do të thoja që përveç të dashurës ti, për cilën a i shpenzon shumë ko edhe lek, asgjë tjetër nuk është keq, do më thonë, çdo gjë vjen okej, dhe kjo, si që e dini botërisht tashmë për 3 vitesh, është bërë zyrtare, është bamirësia. Ah, okej, se ju të tashë qarë përna tua. Jo, se edhe ka qetë, dashura e ti është bamirësia. Po, unë këte e the me një bindje shumë të madhe bjeta, sepse Elvisin shumë njerëz e njohin dhe fjallan ndershëm për të do ishte e pandershme të përdorje. Po cila do duhet ishte fjale? Nuk di, nuk gjej. Të më thonë, kur të sash që takohej me mua për të martuar dhe ishte, si kur po shkojnë në konferencë shkencore, imagino si mund tjetë tani në basë 17 vite. A i ka qenë një ri shumë i pjekur. Kjo ka qenë cilësia që më ka të reqë dhe më ka pëlqyre më shumë të ka i. Dhe që vazhdon tjetë edhe sot, Elvisi është një njëri që të bënë të biesh në dashurit që do ditë më atë. Po a i amatër veçon të ty, se folëm për Elvisin, po da një unë duat zbuloj dhe për ty. Po pra se jam unë këtu sot. A i qëfar ka veçuar për shumë nga takimi parë me ju të dy? Në që ose ti mbanë mund të pjesin që ishte serios, edhe si kur në një konferencë shkencore, a i për ty? Po besojt një të një që edhe unë kam qenë shumë e turpshme. Unë sinqerisht e vlerësoj turpin të një femër shumë, sepse turpit ndalon të bërë shumë gjëra. Në që fëse ke turp, shumë gjëra për të cilave edhe mund t'i mendosh janë pahishme, nuk i bëndot. Dhe besoj që turpi ka qënë, najsa më ka thonë dhe mrapa. Dhurata e parë që t'ka bërë? Nuk është se kemi një dhurat të parë. Është një njeri që nuk i pëlqen shumë romantizmat dhe klishet e kryuara nga të tjerët. Është shumë romantik në atë natyrën e vetë, nuk është romantiku i qërinve, qokolatave, ku di unë që të them. Po një biset shumë e ngrot në atë një uthtim qoftet e një uthtim pune, neve në shion shumë.
Elvisi zakonisht bën dhuratat tila që nuk të shkon në mund që po ta bën, për shumbu kemi qënë në një prej emisioneve tona që kemi zhvilluar në Gjermani, dhe gjatë ati emisioni është dhuruar një trëndafil. Elvisi atë trëndafil ma dhuroj mua, live në emision, edhe tha për bashkëshorten time që kujdeset ka shmirë për jetimot, edhe unë sincerisht ngella, ishte një vlerësim që asë jashtë kamerave nuk e këshim planifikuar, nuk e këshim bërë dhe nuk ma kështë të thonë asë njerë. I ka këshu aj spontane dhe aj surprizë, ta që sincerisht më përveson shumë. Por herë në parë, më kujtohet që unë vetë i kam përkuar të më dhuroj një trëndafil dhe në atë natyrën ati të ndrojtur dhe shumë seriose, jështë dashur... Po të si ja kërkove? Unë ja kërkove, sepse e ke parasysh që ne femrat duham gjithmonë një vlerësim të tilë, si ato që kemi lexuar në për romane. Edhe me ndoha që t'ja kërkoja, plus që... Me që nuk i shkoj mundja vetë ti njëriut serios. Po, edhe unë u detyrova, po faktikisht gjatë gjithë jetës kam pasur dhuratat mrekullueshme nga ai. Qoftë edhe këto gjërat e vogla që unë përmenda, qoftë një fjalë, një kompliment, një udhtim. Po ti për shumë dhurata më që do t'a veçoje më së shumti, që i ke bërë. Që i kam bërë unë Elvisit. Nuk di çfarë vlerëson ai më tepër, se unë jam tipi që bëj më shumë dhurata. Ti je. Po. Për shembull, i kam dhuruar 7 herë unazën e martesës. Si 7 herë? Po. Sepse ai gjithmonë kur është dikush afër ti dhe i thotë, "Wow, sa e bukur unaza." Okej, urdhëro, merre, ta kam falur. Vërtet? Po. Edhe unazën e martesës? Aha. Edhe ja ke dhuruar 7 herë. Prandaj thash që është e dashur e ti, do mirësi. Po, je ambientuar tani. Po. Po mirë se, deri me humor, dakord, por në qoftë se për të bërë mirë, do duhe që të merte dhe një bashkëshorte tjetër, këto do i pranoj me gjithë të busqeshi? Ti e me ndonë që unë jam deri këtu. Dani. Ta që me vazhdoj edhe unë pak të humorin tënë. Këtu se pranoj me humorin. Deri këtu jo, nuk mund të bëhet pastaj humor. Neve Bjeta kemi një marrëdhënie të tillë që jemi së pari miq edhe shok, pastaj jemi bashkëshorë. Do më thëmë, për mua fjala bashkëshorë të është shumë cunguar dhe pa mjaftushme për ta treguar lidhjen tonë. Besoj që kemi diçka më speciale bashkë. Elvisi, besoj për atë që kanë ndjekur dhe kanë dëgjuar, ka thënë edhe për intervista që unë jam pro, ka thënë, një lidhje që përfundon aty kur dashuria mbaron dhe më mirë një divorcë në pashe si sa një lidhje e sforcuar që nuk është fare shëndetshme edhe për fëmijët edhe për vetë dy bashkëshorët të dy partnerët. Kështu që besoj që deri në këto momente shqyrë zotit jemi mirë, nga të dy palët nuk është e ka ankesa me sa di unë. Po, duhet në të gjitha dalje tua, në gjithë shka që flisni, nga postimet edhe në rrjetet sociale, duket një frym shumë e moderuar, gjëra që ndoshta nuk me ndoheshin për një familje muslimane, për shumë për një grua të veshur dhe që të ekspozohet, të ndjerë fotografi, apo gjërat të tila. Në të gjithë këtë manifestim të familjes dhe të mënyrës uajt të tjetuarit, ka patur dhe ndo një kritik të këtu, në një gjë që gjithësësi mund të të këtë vrarë, mund të këtë vrarë? Komendit e mira ka qenë aqë të mdhaja, aqë të bukra, aqë frimzuse, sa që nuk besoj se ndo një kritik e vogël, që është normalet e egzistojës, do ishte, e jashtë zakonshme të mos kishte kritika fare, nuk në ka pengua që të vazhdojmë këto. Unë të falenderoj që ti e quan një lidhje speciale dhe një familje që dalojmë nga tjerët, por të siguroj që nuk është as pak shu. Ka shumë familje që janë, nuk e kam privilegjin të jenë të njohur si që jemi ne, dhe që bëjnë një jetë shumë të lumtur dhe shumë mirë, shumë okej bashkë, të më thënë, po flasë nga çiftet muslimane dhe nga femrat e mbuluara. Sigurisht si qka dhe çiftet tjera që femra nuk është mbuluar dhe që janë musliman, praktikant dhe që ka një familje të lumtur ose që mund të kenë probleme. Kjo nuk ka lidhje as pak me të qenit e mbuluar. Sigurisht feja është një mbrojtje shumë e madhe për femrën. Unë momentin që kam marrë vesh një urit e mija të para për islamin, një nga gjërat që kam vlerësuar më shumë ka qenë roli dhe pozicionim në cilën e ngren femrën.
Dhëmë islami jetë një... Kjo ka qenë një zgjedhje e jotje, Fatma, dhe më dhe ndryshe nga familja, apo pjesë vazhdim i traditës familjare? Unë kam pasur një privilej shumë të madhë që ta kem të shtruar autostradën në cilën kam ecur. Kam pasur të dy familjet, si nga ana babaj dhe nga ana e mamit, kanë qenë besimtar praktikant, por me tipin tim pak eksploruese, do të thoja, kam vendosur që në një mosh, kur arrita të kuptoj ca gjëra, kam vendosur që ti eksploroj dhe ti lexoj gjitha fetë që kam mundur të gjej. Dhe kam pranuar këtë si fen që unë e pranoj me bindjen time dhe jo si vazhdimësi e traditës familjare. Mm-hmm. Pavarësisht se e rritur në atë mjedi, gjithsesi kanë ndikuar, pak i kanë lënë ato gjurmët e tyre. Sot me Elvisin dhe me tre fëmijët, jeni një familje e pasur? Fakti që bëni bamirësi dhe ndihmoni të tjerët? Bamirësia nuk ka filluar sot që ne kemi një gjendje ekonomike, po them, shumë të mirë në krahasim me standardin që është këtu në Shqipëri. Dhe ne nuk kemi rritur gjendjen tonë ekonomike për shkak të bamirësisë që bëjmë. Unë me Elvisin në takimet, do më thënë, në dalje tonat para si familjar ose me fëmi të vegjel, kur dilnim në përparqet, mm-hmm. apo në një kafe të dy bashk, nuk ishim, base edhe një 5.000 lekësh për të konsumuar kafe në temi, se kemi qenë të dy studentë. Kemi pasur një përkraje shumë madhe nga prindrit, nga të dy palët, që na ndihmoni me pagesën e shkollave apo me ecjen tonë përpara. Dhe krenaria ime e madhe sot, mm-hmm. që sinqerisht më pëlqen shumë sa herë që e them, është që Elvisi ka punuar gjithmonë me ndershmëri dhe bamirësia ka ardhur si rezultat i një domethënë kur filluan të dilnin këto rrjetet sociale, Facebooku, Instagrami, të gjitha më radh. Elvisi u bëi i njohur për oratorinë e tij dhe për mënyrën se si e shpjegonte fen. Pati një simpati shumë të madhe, sidomos nga detarët tanë që jetojnë në Gjermani, Zvicër, Austri, Itali, Francë. Ai bëri një turne në këto vende dhe e pa që ishte një njerëz shumë i besueshëm për këta. Ata donin për shkak të gjendjes tyre ekonomike që ishte në standarde shumë të larta, donin që t'i ndihmonin njerëzit që ishin këtu në Shqipëri. Dhe këtë ta bënin nëpërmjet Elvisit, duke qenë se krijuan një besim shumë të madh në figurën e tij. Sigurisht që nuk erdhi më një herë, që erdhi mbas 15 viteve, që ai ishte një figurë e lançuar, domethënë edhe në media dhe në rrjetet e tij sociale. Besoj ju e keni parë që rrjetet e tij sociale, mund të themi tashmë, janë kthyer në një media. Po, një person shumë i ndjekur. Shumë i ndjekur. Në mos gabet diku te 700 mijë i kishte, ndjekësit, ndjekësit në Instagram. Po shkon në Instagram. Instagram. Dhe... Fatma, momenti i fundit, një nga momentet e fundit tani, duke qarë, ishte, nuk është hera e parë në fakt, kam përshtypjen, që ka ndodhur, qoftë edhe për vetë Elvisit, por që mori vëmendje shumë të madhe. Si ka mundësi kësaj here? Që po qante Elvisin? Mhm, ndërsa po mbante fjallën e ti në YouTube, ndërsa ka ishën duke bërë video. Besoj që është shumë njerëzore që dikush të qaj, kur preket nga një emocioni veçantë. Elvisi, me sa mbaj mund unë, që të siguroj që nuk e mbaj mund mirë, po ka qënë duke folur për profetët, Elvisi zakonisht qanë, po unë nuk e di pse u bë kjo një nga arsyet për dalë medias, a i kur e shpjegon fen, zakonisht qanë, sepse a i e ndjen ato që po shpjegon, dhe një nga dveçantat e Elvisit që shpjegon fen me gjithë pasionin e vetë, është sepse i tregon njerëzve atë që ai vërtet ndjen për fen. Mm-hmm. Edhe për një gjë, unë jam shumë e lumtur që kur tjerëve i flet me zemër, ajo fjala që del nga zemra troket pa tjetër në zemër. Dhe që ta arrish këte, duhet flasësh me gjithë sinqeritetin e shpirtit dhe sidomos kur bëhet fjalë për diçka hynore si që është feja. Mbaj mend që në këto ligjërat që ju e përmendni, Elvisi ka qenë duke folur për profetët e Zotit. Sakrifica shumë madhe që ato kanë kaluar, jeta e tyre, sprovat që kanë pasur gjatë jetës. Neve na ndodh një gjë e vogël me një rast që ne mund të kemi në emision, mm-hmm. edhe neve direkt na rrjedhin lotët, sinqerisht them mbieta. Unë qëndroj gjithmonë në prapasken kur zhvillohet emisioni dhe unë shoh kameramanët që lotojnë.
sinqerisht të them. Se dhe me ato raste të gjitha... është shumë njerëzor. Imagjino ti të shpjegosh jetën e mësuesve tanë, që ne profetët i llogarisim sikur janë mësuesit tanë, sepse ato na mësuan fen që zbriti, fen qellore që zbriti nga Zoti, siç është profeti i fundit që ne besojmë, Muhamedi, apo Jezu Krishti, profeti përpara ti, apo Musai, se nuk dua të bëj teologji, unë nuk jam teologe, dhe besoj që është absolutisht njerëzore që të qash kur është një moment për të prekësh. Do të thonë tani besoj jeni bërë të dy shumë të fortë në këtë përballje me përditshmërinë, me të gjitha rastet. Po. Unë nuk jam fare fort. Nuk po fitoj që nuk po fitoj dot imunitet, sepse rastet janë të ndryshme, ti je afër njerëzve, i prek, i shikon hallet e tyre, dhe tani e fundit, që ishte për shembull në emisionin e fundit që patëm, ishte një familje katolike nga një fshat i Shkodrës, të cilës ishte djegu shtëpia dhe ishte një nën me 5 fëmijë jetim. Ndër këto jetim ishin vajza adoleshente. Bjeta ku do rinin ato në mes të rrugës, adoleshente. Ku do laheshin, ku do streheshin, ku do visheshin. Rasti dytë që patëm ishte një vajzë me sëmundjen e skoliozës. Dhe të gjitha këto të marrin gjatë gjithë kohës një impenjim aq shumë të madh, duhet mendosh të takosh një ndërtues, një pronar firme ndërtimi, të takosh një mobiljer që t'i mobilojë shtëpinë, të takosh një mjek që të drejtojë kur spitali më i mirë për të operuar këtë vajzën. Do të thotë neve jemi të angazhuar aq shumë në këtë punë në bamirësisë dhe fitojmë një lumturi aq të madhe në fund ditës, saqë sinqerisht nuk kemi ndërmend të mendojmë se kujt duhet i marrim leje kur Elvisi të qaj apo kur unë të qaj apo kur ne të qeshim. Absolutisht. Të falenderoj Fatma, të uroj suksese në misionin dhe emisionin bashkë, do më thënë që lidhen tani e në klapa misionin tuaj të dy së bashku. Falinderit edhe njerë dhe jetë të lumë për me fëmijët edhe për kra Elvisi. Do të shkojmë në publicitet, në pjesën e dy do të jemi me një vajzë aktiviste që do të na flasë pikërisht për lumin e vjosës, mbasi ka ardhur edhe reagimi Leonardo DiCaprio si në habiti në çuditit të gjithë, si ka shkuar lajmi deri tek ai, ja ta mësojmë tani.